Është një rrugë që I përket njësisë administrative Rrethina dhe njihet ndryshe si rruga e pompave në Dobraç. Është emëruar me vite si rruga Isufaj dhe është një ndër rrugët ku nuk ka pasur asnjë ndërhyrje. Banorët e zonës janë të indinjuar për neglizhencën dhe kërkojnë të ndërhyhet më aq sa është e mundur. Po ka 20 vjet që kanë ardhur këtu. Kena probleme këtë rrugën. Se ka 20 vjet që na paguim taksa, paguim drita, paguim ujna, gjanat që e deturën e shtetit, edhe për rrugën asë për gjanës është bua në investim asë kujan, vetëm që kene bua me forcat tona. Kene nërhy disa herë, me ka 10-15 makina me ishru me qakull, me fadrom, me nivellue, me jull, po prapë ka shku në gjenit ke I që është si pjeshin I vetë. Pa normal se në shtetë me zonë, për se tanë ke familje që na ullëtu, tanë ke këj banor që mënë në mi shkolla, splesh, plaka që kalojnë për dita, shumë e shtirë me ashtu, më nisë me ikë për sarande dhe me shku ma, me pas keqë bezdi, më ardhe shpia, 500 metra rrugë, është jashtë zakonisht e fështirë. Na kërkujmë që ose është e mundshme, më në animu, më në ashtu këtë rrugë, si banor, si qytetarë të Shkodrës. Këtu do të kalosh me çizme, se këtu nuk kalohet. 2 km po? 2 km. Atje. Po nuk janë shumë që të lihen kështu. Po nuk janë shumë, po që pro, bashkia, si ku shiko këto zona nuk e dhim, jena në kuas, e ka në rrë, pëthëm, prapë në vesh shullë, nuk ka morë, ty peshe vetë, se si është rruga. Tu është shumë e vështirë, po shifni vetë kushtet edhe mundësit që janë këtu. Na kena dhe fmi dhe gjelë që shkojnë shkollë, duhet me kalur në për tonet e bolta, si mos me kënë ti komunitetit, kja logje, në për fshatë në kja asfalte, të shtru me gjithon në për posri, pe ku dush, komuna jo në rëthinëve I këtu, që jena, orna sa jena, I 1200 metrë jena me peserojt, edhe s'ke ka me kalu prej gropave, prej dhucë, prej ujnat, orna, nërmarja ujnave, përfaqet zezë e lene të, dhe alin ujnat në ujnë, në rrugë. Nuk ka. Kjo është një zonë e banuar, ka njerës. Një zonë pakten me 200 familje I këtu. Dhe një qëkash, ishë servitet vazinja, janë edhe I këtu para shpiseme është fush futbolit që servitin fmi, janë dutru me elan, këtë fush me ikë vetëm prej rrugës. Sepse nuk, në jështë nga bjerë kërkosh, në veshë kur vinë me lypjata e vota. Edhe kur vinë me lypjata e vota, se ka helë kush I kamion I kneve që kena helëna me lektona. Kërësisht, zëtë një, sa kolkolet 3-4 herë ka shtru, edhe 3 herë ka më shtru vetë, me lektë mija, me të ardhunat mija, po dhe rikur, me që takset ja pagujmë tana një për një shtetit. Do një me bëjnë këtë rrugë të sheshi me mëllit e ujna I të gropa, ja shfaldajt I shka që atjetë e monën se ishtë nësë gjithë, pse kena fëmin këto, jetojmë këto, rrim këto, në do të mi qunë shkollë me I për cilë, asë me biciklet s'munet me shmi, asë munet me... Si qonë kur pjeshi? Skandal, si qonë me fugona ishtë, dhe fugona të vinë shtire I marrin, me pagesh, privatisht gjithë shka, I likujdem të drita, ujna, që kena I kena gjithat likujdume, pa këtë nësë. Në këtë rrugë kalojnë çdo ditë familjar, pleqje fëmijë, dhe fakti që është lënë në këtë gjendje dhe askush nuk ka ndërhyrë, është për të ardhur keq. Disa herë është inspektuar nga bashkia e Shkodrës dhe ka qenë në fokusin e saj për të rehabilituar, por deri më tani asgjë konkrete nuk është bërë. Sa më parë të ndërhyhet, aq më mirë do të ishte për këta taksa pagues, që kanë të drejtë të barabarta, njësoj me banorët e tjerë.